Me afrimin e ditëve të ngrohta, shtohen në mjedis dhe insektet. Tursi vazhdon të ketë problematika të mëdha mjedisore, veçanërisht në zona si Ishkëneta apo Spitala, periferia e Shkozetit, ku rrezikshmëria nga një mjedis jo i shëndosh është e lartë. Bashkia e Tursit ka bërë me dije se po kryen dezinfektimin, çka përkon me nisjen zyrtare të sezonit turistik veror. Përveç pastrimit të qytetit që është puna jone përditshme, po kryejmë dhe dezinfektimin e rrugëve, sheshëve, hapësirave publike, bërë me dije bashkia në një postim në faqet e saj zyrtare. Sipas bashkisë, ky proces kryhet gjatë orëve të natës dhe tashmë janë dezinfektuar disa akse kryesore të qytetit, shitëtoria, taulantja, sheshe dhe hapësira të tjera, të gjelbërta siç shihet dhe nga pamjet. Por, ajo që konstatohet ende në teren është fakti se vera gjen sërish të pazgjidhur çështjen e mjedisit në shumë zona të tjera të qytetit. Kanale që vazhdojnë të qëndrojnë të hapura janë rrezik potencial për shëndetin e banorëve që jetojnë pranë tyre.